Në Peking po zhvillohet forumi I nivelit të lartë për qeverisjen globale të drejtave të njerëzit. Përfaqësues, ekspert dhe studiues nga shumë vende po diskutojnë mbi një temë të rëndësishme. Si mund të promovohen më mirë të drejtat e njerëzit përmes zhvillimit? Dhe sot kemi kënaqësinë të bisedojmë për këtë temë me zotin Pascal Miro, ish ministër I jashtëm I Shqipërisë dhe historian I njohur, I cili po merr pjesë në forum. Zoti Miro, faleminderit që na dhat këtë intervistë. Dua të them që mirë se erdhët përsëri në KIM. Faleminderit edhe juve që po më mirëprisni dhe po më intervistoni. Cila është përshtypja juaj për temën e forumit, pra lidhjen mes zhvillimit dhe të drejtave të njerëzit? Është një temë shumë e rëndësishme, është pjesë shumë e rëndësishme e të drejtës ndërkombëtare, është një nga çështjet kryesore të deklaratës për të drejtat e njerëzit dhe për gjithçka tjetër që ka prodhuar komuniteti ndërkombëtar në fushën e mbrojtjes dhe të respektimit dhe të zhvillimit të drejtave të njerëzit. Pra, me pak fjalë, çështja është shumë e rëndësishme, jo vetëm për sa I përket për masave të Kinës, që patjetër që ka rëndësinë e vet, por është e rëndësishme edhe si një temë ndërkombëtare që është e pranishme për të gjitha vendet e botës, por që rëndësia e saj jo gjithnjë vlerësohet njësoj, ndaj edhe aktiviteti që u zhvillua këtu në Pekin për qeverisjen globale të drejtave të njerëzit ishte shumë I rëndësishme, ishte një manifestim I atij vullneti që ekziston për ta trajtuar këtë çështje me seriozitetin e duhur dhe për ta vendosur në vendin që meriton në kuadrin e të drejtës ndërkombëtare tashmë që është gjithnjë më shumë në diskutim për të gjetur një nivel të ri zhvillimi, përfaqësimi dhe interesimi mbar botëror. Këtë vit shënohet 40 vjetori I miradimit të deklaratës OKB-s për të drejtën për zhvillim. Sipas jush, çfarë vendi zë e drejta për zhvillim në sistemi ndërkombëtar të drejtave të njerëzit? Po, e drejta për zhvillim në kuadrin edhe të deklaratës për zhvillim të Organizatës Kombeve të Bashkuara, 40 vjetori I cilës u festua edhe në Pekin tani në këtë forum të lartë, është një e drejtë shumë e rëndësishme. Është një drejtë, siç thash, në kuadrin e gjithë korpusit të drejtave të njerëzit, por kjo është e rëndësishme aktualisht për shkak se pa zhvillim nuk mund të ketë në thelb të drejtat e njerëzit. Se drejtat e njerëzit nuk janë një koncept abstrakt që mund të përmbushet thjesht me deklarata, por është një koncept që duhet të materializohet, duhet të konkretizohet, duhet të preket dhe të realizohet konkretisht. Dhe pikërisht zhvillimi është ai kusht I domosdoshëm që e I bën të drejtat e njerëzit që të jenë të prekshme, të realizueshme. Prandaj janë të lidhura bashk. Është një binom zhvillimi, drejta për zhvillim me të drejtat e njerëzit. Se kur ka zhvillim, kur ka prosperitet, ka edhe rrethana dhe kushte që të manifestohen më mirë dhe të materializohen më shumë të drejtat e njerëzit në përputhje me etapat e zhvillimit, dhe të drejtat e njerëzit janë shumë dimensionale. Prandaj është një
investim që duhet kryer gjithmonë në harmoni zhvillimi dhe të drejtat e njeriut. Dhe unë besoj se në këtë epokë që ne po jetojmë, pa zhvillim nuk mund të konceptohen të drejtat e njeriut. Dhe në Kinë ka një zhvillim të atill dhe një harmoni të atill që ne e pam kudo që shkuam dhe që ka një kujdes të veçantë për t'i harmonizuar këto çështje njëra me tjetrën, sepse kondicionojnë njëra tjetrën dhe ndihmojnë njëra tjetrën. Në Kina ka thekthuar shpesh se zhvillimi është një bazë e rëndësishme për gëzimin më të mirë të drejtave të njerëzit. Duke marrë parasysh zhvillimin e Kinës në urjen e varfërisë, përmirësimin e jetesës dhe modernizimin, si e vlerësoni përvojën kineze në këtë drejtim? Forumi i lartë që u zhvillua këtu ishte një manifestim i qëndrimit të Republikës Popullore të Kinës ndaj të drejtës për zhvillim dhe të lidhjes së saj të pa zgjidhshme me të drejtat e njeriut. Kujdesi që po dëshmon Kina për t'i lidhur këto dy çështje, të drejtën për zhvillim me të drejtat e njeriut, dëshmon se ndodhemi në një fazë të atill zhvillimi në Kinë që e bën të domosdoshme këtë ecuri paralele dhe këtë ekuilibër në trajtimin që u bëhet këtyre të dyja çështjeve së bashku. Ne patëm rastin që të takojmë shumë njerëz në këtë forum dhe të diskutojmë me ta dhe konkretisht ka një mendim unik të përgjithshëm që në Kinë është duke u bërë një investim shumë serioz, shumë i dobishëm për zhvillimin dhe zhvillimi i gjithanshëm i Kinës pastaj çon edhe në forcimin, në cilësinë e zbatimit dhe të realizimit të drejtave të njeriut që në turin ton ne e prekëm gjithandej dhe që ishte me të vërtet një konkretizim i politikave të zhvillimit në Kinë, në të gjitha zonat ku ne patëm rastin të shkojmë dhe të takojmë njerëz, të shohim me sytë tanë pikërisht këtë zhvillim. A mendoni se vendet e tjera përfshirë edhe Shqipërinë mund të mësojnë nga përvoja e Kinës? Patjetër që kjo që po ndodh në Kinë dhe zbatimi i një dokumenti të rëndësishëm ndërkombëtar, siç është deklarata për zhvillim e kombeve të bashkuara, është një dokument i vlefshëm jo vetëm për Republikën Popullore të Kinës, por është një dokument për të gjitha vendet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, përfshirë dhe Shqipërinë. Prandaj diskutimi i çështjeve të tilla që vijnë edhe nga një miratim që është bërë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara 40 vjet më parë, është një obligim i vendeve anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për ta vënë në zbatim këtë deklaratë dhe përvoja kineze në këtë rast është e dobishme për gjithë vendet e tjera, përfshirë këtu edhe Shqipërinë, sepse vendet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara mësojnë nga njëri tjetri, mësojnë nga përvoja e gjithë secilit dhe marrin atë çka është e dobishme për ta zbatuar si përvojë edhe në vendet e tyre. Edhe Shqipëria patjetër që ka një kujdes për të marrë përvojat më të mira botërore për t'i zbatuar në përputhje me kushtet e Shqipërisë, ato dhe në këtë rast patjetër që Shqipëria si në të shkuarën, edhe gjatë viteve në vijim, por edhe tani çdo çështje që është në dobi të zhvillimit të saj, që e merr
e përshtat në përputhje me vendin, me mundësitë që ka dhe përjedhoj kjo praktikë e rëndësishme, e dobishme e Kinës, me siguri që ka gjetur dhe do të gjejë vend akoma mirë edhe në zbatimin e politikave në Shqipëri në fushën e zhvillimit dhe të lidhjes këtij zhvillimi me të drejtat e njeriut, duke i kondicionuar të dyja këto çështje të cilat shkojnë bashkë dhe do të shkojnë dhe akoma më shumë bashkë, sepse ndodhen në një unitet logjik që ndihmojnë njëri tjetrin dhe e zhvillojnë njëri tjetrin. Zoti Miro, se ekspert kur shikni historinë e njerëzimit, në çfarë mendoni se na mëson ajo për mënyrën se si vendet duhet të përballen me sfidat e sotme të përbashkëta? Po, historia është në një kuptim shkollë, ku të gjithë mësojnë, sepse ajo mbart me vete përvojën e kaluar të brezave, të cilët kanë investuar, kanë punuar, na kanë lënë një trashëgimi që çfrytëzohet, pra gjithnjë mësohet dhe ndër këto mësime që vijnë nga historia, nga e shkuara e komuniteteve të ndryshme në përbot, janë që sfidat e mëdha përballohen bashkë. Problemet e mëdha zgjidhen me përpjekje të përbashkëta. Dhe sot bota ka shumë sfida me të cilat ajo përballohet. Janë sfida që kanë të bëjnë jo vetëm me sigurimin e paqes, edhe të sigurisë ndërkombëtare, por janë sfida të mëdha që kanë të bëjnë dhe që u diskutua edhe në forum, edhe me çështjet e reduktimit të varfërisë në përbot, me përballimin e sëmundjeve të ndryshme epidemike nga e cila vuan njerëzimi. Ka të bëjë me çështjet e mëdha të edukimit në përbot, të përgatitjes së brezave të rinj për të përballuar ata të tashmen dhe të ardhshmen problematike të kësaj bote në të cilën jetojnë. Pra, janë një numër çështjesh të cilat përballohen duke njohur të shkuarën dhe jo vetëm, por edhe duke bashkuar forcat. Sepse për shembull sot problemet e klimës, të përkeqësimit të klimës në botë, nuk ka të bëjë me 1, 2 apo 10 vende, po është një problem global i cili mund të përballohet përmes përpjekjeve dhe bashkëpunimit të gjitha vendeve, ose çështja e ruajtjes mjedisit është një problem global, edhe ai nuk mund të përballohet thjesht dhe vetëm nga 1, 2 apo 10 vende, por është përsëri një çështje që kërkon mobilizimin e të gjitha vendeve për ta ruajtur mjedisin, sepse mjedisi është një nga kushtet kryesore të jetës në këtë tokë. Kemi problemet, siç u thash, të ruajtjes së shtetit nga sëmundjet të cilat janë të pranishme dhe sot e kësaj dite dhe vetëm përmes harmonizimit të politikave dhe bashkërendimit të veprimeve mund të përballohen këto rreziqe që kërcënojnë jetën njerëzore në tokë. Dhe po kështu, për të mos folur për çështje të tilla shumë të rëndësishme siç janë konfliktet dhe luftrat që po çfaqen, qofshin këto lokale, rajonale, apo edhe shtimi i kërcënimeve për një luftë tjetër të përbotshme, gjë që duhen patur parasysh, duhen koordinuar forcat, përpjekjet që të ndalen rreziqe të tilla, dhe kjo mund të bëhet
vetëm përmes bashkëpunimit, vetëm përmes koordinimit, me qëllim që të dalin përpara të keqes, e të mos e lënë atë që ajo të zhvillohet dhe të kërcënojë paqen dhe sigurinë ndërkombëtare. Pra të gjitha këto së bashku, detyra që ka sot komuniteti ndërkombëtar, duhet që të përballohen së bashku. Dhe jo përmes veprimeve të njëanshme, cilat do qofshin ato, por duhet në atë parë të kihet kujdes që të shmangen rreziqet, dhe kjo është më e mira që mund të bëhet. Pastaj, edhe nëse shpërthejnë konflikte, ato duhet të mbyllen sa më shpejt përmes kontakteve, përmes bisedimeve, përmes marrëveshjeve të ndershme, me qëllim që njerëzimi të mos kërcënohet. Pra, ky është mësimi i madh i historisë e kaluara, na jep sot mesazhe të cilat mund të përballohen vetëm duke bashkënduar, duke bashkëpunuar dhe duke koordinuar veprimet në shkallë ndërkombëtare. Zoti Miro, para forumit ju vizituat qytetin Chongqing të Kinës Jugperëndimore. Çfarë përshtypjeje ju bëri ky qytet? Ishte era e parë që shkova së bashku me kolegë të tjerë për të vizituar Chongqing, dhe përshtypjet janë mbreslënse, të jashtëzakonshme, sepse vërtet jo thjesht se është një qytet shumë i madh, më i madh ndoshta që ka Kina dhe bota, sipas informacioneve që na u dhanë, por ishte një qytet shumë dimensional, shumë i zhvilluar, interesant, dhe ne e prekëm realisht qytetin dhe zhvillimin e tij, sepse patëm mundësinë, na u dha ajo që të vizitojmë jo vetëm qendra prodhimi, fabrika, institucione, por edhe zona ku kujdesej shumë për ruajtjen e mjedisit, për ruajtjen e biodiversitetit, pam institucione të cilat kujdeseshin për ruajtjen e shëndetit, pam bëm takime edhe në përfshatra të cilat ishin specifikisht të organizuara në mbrojtje të çështjeve të çanta që i shqetësonin ato, por pam edhe një mirëqenie të prekshme që vinte për njerëzit që jetonin, që vinte si rrjedhoj e zhvillimit që ka Kina, dhe ky zhvillim reflektohej edhe në gjendjen ekonomike të njerëzve, në marrëdhëniet e tyre me mjedisin, por pam në të njëjtën kohë edhe një zhvillim të arsimit, të edukimit në përgjithësi, të ruajtjes së shëndetit, dhe të gjitha këto së bashku të konkretizuara me politika të veçanta zhvillimi na krijuan bindjen që Kina është një vend jo vetëm i madh, jo vetëm i fuqishëm ekonomikisht, por është dhe një vend që rrezaton edhe influencë pozitive dhe ku vendet e tjera të botës mund të nxjerrin mësime, mund të zbatojnë praktika të cilat këtu janë të suksesshme, sepse vetë pozita që ka Kina tani në arenën ndërkombëtare është e tillë që ajo po dëshmon gjithnjë më shumë që është një nga fuqit me rrezatim influence shumë të madhe në botën e sotme. Kështu që gjithkush ka për të mësuar nga përvoja kineze, nga realiteti kinez, gjithsecili mund të marrë atë që i vlen dhe që mund të shërbej në dobi të vendit të cilit i takon. Në Kina dhe Shqipëria kanë një miqësi të gjatë. Në kushtet e sotme, në cilat fusha mendoni se dy vendet mund të forcojnë më tej bashkëpunimi? Marrëdhëniet midis dy vendeve tona vërtet kanë një histori
relativisht të gjatë. Dhe ato janë të njohura nga dy popujt. Unë duke marrë pjesë në të forum, takova njerëz me përgjegjësi që janë këtu në Pekin dhe të cilët morën pjesë në këtë forum dhe ata publikisht bën vlerësime shumë pozitive për Shqipërinë dhe për marrëdhëniet me Shqipërinë dhe mua sigurisht që më erdhi mirë si përfaqësues i Shqipërisë në këtë forum që dëgjova vlerësime pozitive për Shqipërinë dhe për marrëdhëniet shqiptaro-kineze dhe padyshim që i mbështeta dhe mendoj që marrëdhëniet midis dy vendeve ka shumë hapësirë për të zhvilluar ato më tej, për të zhvilluar në të gjitha fushat, në të gjitha drejtimet. Sepse shqiptarët dhe kinezët kanë dëshmuar për gjatë historisë që respektojnë shumë njëri tjetrin. Pavarësisht se mund të ketë pasur hapësira kohore në të cilat marrëdhëniet mund të mos kenë qenë intensive, por respekti nuk ka munguar midis dy popujve edhe në distancë. Ndërkohë që ne tani jemi në një marrëdhënie bashkëpunimi të dobishëm, të prekshëm, konkret dhe që patjetër unë mendoj që duhet të zhvillohen më tej marrëdhënie. Ka fusha me interes të përbashkët, për të cilat nuk duhet të ketë hezitime që ky bashkëpunim të zhvillohet më tej, të zgjerohet më tej. Dhe në këtë aspekt, qofse shohim qoftë edhe nivelin në cilën janë aktualisht marrëdhëniet, ka fusha, siç thash, që mund të ecet shumë më përpara akoma se ç'është arritur deri tani. Dhe cilat mund të jenë këto fusha? Sigurisht qeveritë të dy vendeve që kanë programet e bashkëpunimit dhe ato i njohin më mirë cilat janë mundësitë dhe hapësirat për të zhvilluar më tej këto marrëdhënie, por në një përshtypje e përgjithshme është që Kina duhet të jetë më prezente në Shqipëri përmes pranisë së saj ekonomike, investuese, mund të ketë dhe ka hapësira të mëdha për zhvillimin e tregtisë midis dy vendeve, ka hapësira të prekshme madje edhe për zhvillimin e marrëdhënieve turistike. Shqipëria është një vend turistik në zhvillim e sipër dhe tërheq me miliona turistë në vit. Dhe Kina dhe populli kinez tek Shqipëria mund të gjejë një vend shumë tërheqës për nga klima që ka, për nga infrastruktura turistike dhe në mënyrë të veçantë për faktin se shqiptarët i respektojnë popullin kinez për shkak edhe të historisë, por edhe për shkak se populli kinez është një popull i thjeshtë, një popull komunikues, ashtu siç janë edhe shqiptarët, dhe përvoja ka dëshmuar e këtyre viteve të fundit se bashkëpunimi midis kinezëve dhe shqiptarëve në të gjitha nivelet mbetet një bashkëpunim model i cili ka shumë hapësira, siç thash, për të zhvilluar më tej. Pra, jo vetëm në kontaktet ekonomiko-tregtare, jo vetëm në kontaktet turistike, por edhe në fushat kulturore, artistike, edukative, ka shumë për të zhvilluar midis dy popujve. Dhe unë besoj se marrëdhëniet janë në rrugë të mbarë për të zhvilluar më tej dhe qeveritë e dy vendeve tona, pavarësisht se vendet ndodhen në kontinente të ndryshme, hapësirat tani shkurtohen, jo vetëm për shkak të zhvillimeve teknologjike, por edhe për shkak të frymës së re të mirëkuptimit, bashkëpunimit që duhet të kenë popujt midis tyre dhe në mënyrë të veçantë populli kinez me popullin shqiptar. Në fundet të fundit, keni ndonjë mesazh për të rinjë shqiptar për të vejuar, për të vazhduar, për të trashëguar këtë miqësi kaq të çmuar Shqipëri-Kinë? Kina dhe populli kinez janë një popull dhe vend i madh. Dhe
ato kanë vendin e tyre shumë të rëndësishëm në botë. Dhe popujt dhe vendet e vegjël duhet të mësojnë nga vendet e mëdha, nga popujt e mëdhenj, sepse kanë çfarë të mësojnë. Dhe Kina është një model në shumë drejtime për të ndjekur dhe për të mësuar. Për sa kohë që Kina është ajo që është dhe që gjithë bota ka një vëmendje të përqendruar në Kinë, patjetër që shqiptarët, si gjithë popujt e tjerë që duan të mësojnë nga përvojat më të mira botërore, duhet të kenë më shumë vëmendje në Kinë dhe për Kinën, dhe të rinjt shqiptarë që kërkojnë të ndërtojnë jetën e tyre në mjaft vende të tjera të botës, ku shkojnë të mësojnë jo vetëm në përshkolla, po të mësojnë edhe në jetë. Ata në Kinë kanë shumë mundësi, shumë shanse për të mësuar, për të punuar, por më shumë për të mësuar përvojën kineze dhe pastaj këtë përvojë kineze të mund të sjellin në Shqipëri, ta zbatojnë atje. Prandaj thirrja ime pa dyshim për të rinjt shqiptarë është që vendoseni Kinën me prioritet në hartën e objektivave tuaja, jo vetëm turistike, por edhe në ato të edukimit, të punësimit dhe të marrjes së përvojës me qëllim për të rikthyer në Shqipëri dhe për të zbatuar këto përvoja pozitive edhe në terrenin shqiptar. Do të jetë, besoj, kjo një urë komunikimi më tepër midis dy popujve tanë për të shërbyer jo vetëm interesave të dy vendeve, por edhe forcimit të miqësisë dhe të bashkëpunimit dhe të përcjelljes së kësaj fryme miqësie dhe respekti midis popujve edhe në brezat e ri. Shumë faleminderit. Kënaqësi dhe për mua. Po, jo vetëm për intervistën, por edhe për zërin dhe kontributet që keni zënë për miqësinë. Shumë faleminderit. Faleminderit.